Labinat Tahiri ka nevojë të konsultohet me Bergjet Pacollin. Por thirrët e deputetit të partisë së tij nuk po i vrejnë presidenti AKR-s, që është i zënë duke përshëndetur kolegët nga koalicioni LAA ku bën pjesë. Sidoqoftë, pas disa tentimeve, këta të dy u morën vesh të dalin për muhabet te dera hyrëse e sallës. E brenda nuk ka zhvillime të papritura. Koalicioni PAN dhe Kurumi prap munguan në këtë vazhdim seance që ishte tentimi 4 për të zgjedhur krye parlamentarin, pas që i takon me kushtetut koalicionit PDK AK Nisma. Në aksi situate, për edhe me vetëm 53 deputet në sal, kryesuesi Ademi Kullovci lejoj fjalimet e deputetve. E dikush nga LAA ka propozim konkret për momentin. Arben Gashi do që bashkë me VV e pakica të votojnë në kryetarët tyre të kuvendit, e pani këtë ta bëjmë pas. Nuk kemi rrethona tjera, ose duhet vëpërëm, ose jemi në situatë të vdekjes politike në aspektin e vendimarjes. Këtë ide në Gashit, kryesuesi Ademi Kullovci diskutoi me sekretarin e kuvendit qysh në nisje të seancës. Por Ismet Krasniqi i asqaroi atij se kjo është jashtë ligjore. E shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdulla Hoti kishte një propozim tjetër. Ky po thotë se janë duke u bërë gati t'i drejtojnë gjykatës kushtetuese. E para që me mos pjesëmarrin seancë dhe mos prezentim të kandidatit për kryetar të kuvendit konsumohet e drejta kushtetuese për të pasur kryetarin e kuvendit dhe dyta me rast që ka ndodhur me rastin në rast kur një kandidat që propozohet për kryetar të kuvendit nuk e merr mbështetjen e nevojshme. Po të bëri me dije se për këtë LAA do ta ftojë në diskutim dhe vetëvendosjen. E kjo partia se si të pajtohet me adresim në kushtetuese, për as me thirin e konsultimeve ndër partijake që pan, atë shumë po i do. Dhe të cilat janë vetëm me një qëllim, për të blerë ku pa funësisht, derisa ata i krynë pazaret e tyre të pesta. Konjufca dhe një shfaqi gati shmërin e vetëvendosjes ta bëjë qeverin në krye me Albin Kurtin. Nga ana saj Mimoza Kusari Lila u kujdes të tregoj se sa shumë para po i humb Kosova në këtë kohë të lasheve të mëdha politike. 15 milion euro të kredi së fundit monetar ndërkombëtar u humben si rjedhoj e faktit që s'kemi pasur qeveri e cila do t'ishte në përbërje dhe funksionalitet të plot për të nënshkruar këtë kredi. Edhe Recep Selimi kishte një dy fjalë për panin që po mungon. Po tjetë nevoja i presim edhe nesër, por gjithsesi një ditë do të balafaqohemi këtu dhe do të manifestojmë se kush e ka shumicën. Kur i dëgjoj gjithë këto, kryesuesi Ademi Kullovci mori vendim. Thiri konsultime mes partive politike për të mërkurën për me dy kushte. Kur janë të gatshëm të vinë në mbledhje dhe në seancë dhe ta propozojnë kandidatë për kryetar të kuvendit. Me përjashtim të vetëvendosjes, të gjitha subjekte tjera parlamentare kanë thënë se janë të gatshme që t'i përgjigjen pozitivisht ftesës për konsulta.